Shoqata Durrësi Autokton ka nderuar me titull nderi I qytetit të Durrësit pas vdekjes inxhinierin e njohur Andrea Gorea dhe dy personalitete të njohur në qytet si Rizak Kapedani dhe Ilia Ekonomi në një ceremoni të zhvilluar me rastin e festës së ullirit 2021. Shoqata Durrësi Autokton, e cila e ka kthyer në një ceremoni të përvitshme festën e ullirit, e ka nisur ceremoninë mbrëmjen e së hënës me mbjelljen e një fidani ulliri si simbol të festës për bri institucionit të Bashkisë së Durrësit. Kryetari I emëruar I shoqatës Durrësi Autokton u shpreh se kjo festë tashmë është kthyer në një traditë dhe nuk kishte si të mungonte edhe këtë vit. Festa ullirit në Durrës është shumë e hershme, do daton edhe mijëra vjet përpara. Dhe sepse simbolizon paqen, simbolizon mirësinë, simbolizon dashurinë, edhe të gjitha të mirat I simbolizon pikërisht pema ullirit. Më pas aktiviteti ka vijuar me koncertin festiv, zhvilluar në sallën e teatrit Aleksandër Mojsiu, në moderimin e Teuta Dhima dhe regjinë e mjeshtrit të madh Haxhi Rama. Gjatë mbrëmjes festive u projektuan dhe 3 dokumentar të realizuar nga Astrid Tahiri dhe projektuar nga Tritan Sherifi për 3 emrat e shquar dursak. Rizak Kapedani, pas vdekjes, vlerësohet për kontributin e tij në montimin e orës së parë në kullën e Bashkisë së Durrësit. Andrea Gorea, pas vdekjes, vlerësohet për kontributin e tij në projektimin dhe prodhimin e makinerive dhe pajisjeve bujësore. Dhe Ilia Ekonomi, pas vdekjes, vlerësohet për kontributin e tij në edukimin dhe arsimimin e brezave. Kryetari I shoqatës Durrësi Autokton, Delia Lisi, u shpreh se tre emrat që vlerësohen me titullin nderi qytetit të Durrësit janë emrat të njohur me kontribute të jashtëzakonshme, ndaj dhe ishte momenti për t'i vlerësuar. Jem dalur pikërisht ke këta emra, sepse të gjithë jem pas vdekjes, Rizak Kapedani mendova do thonë që është njëri që duhet nderuar, sepse njëri që ka montuar orën parë në orën në Bashkinë e Durrësit. Andrea Gorea është një inxhinier I talentuar, ka qenë një nga 50 të parët fare që kanë formuar shoqatën Durrësi dhe për të cilën meriton nderimin, ka qenë projektues dhe zbatues I disa makinerive bujqësore. Edhe në zhvillimin e bujqësisë së vendit tonë. Ndërsa profesori Ilia Ekonomi ishte njëri vërtet fizik në gjithë tiparet e tij, një poliglot me 6-7 gjuhë, gjë më kryesore që ishte tek profesori Ilia ishte ajo që në kushtet e regjimit të diktaturës, Ilia nuk I dallonte njerëzit si të deklasuar, por I vlerësonte sipas meritës që kishin. Dhe kjo është arsye kryesore për cilën duhet ta nderojmë. Hysen Mushketa, më pas në kryetari shoqatës Durrësi Autokton, I dorëzoi titullin e nderit djalit të Andrea Gorea, I ndritit titullin qytetar nderit të Durrësit, duke vlerësuar motivacionin përkatës. Shoqata Durrësi Autokton akordon inxhinier Andrea Goreas pas vdekjes titullin nderi I qytetit me motivacion për kontributin e tij në projektimin dhe prodhimin e makinerive dhe pajisjeve bujqësore. Kryetari shoqatës Abdullah Delialisi, sekretare zonja Mela Mojsiu. Ceremonia ka vijuar më pas me vlerësime dhe koncertin me këngëtarët Alban Kamenica, Sherif Gjini, Lulieta Strefi, Raimonda Kamberi, Dimitër Stefa, Ylli Çifti dhe me pjesëmarrjen speciale të Enver Qerimit me violin dhe këngëtare së vogël Violeta Beshiri, e cila performoi live në skenë. Për këtë aktivitet ndihmuan Teatri Aleksandër Mojsiu si dhe sponsor Tursak që mundësuan realizimin e tij.